Dardani nëse kthehet në Kosovë, atëherë normalisht që na jena shumë të interesuar me pas Dardani në klub. Dihet që Dardani është djali i akademisë të shkollës të Kerasanit, për cilin na punojnë aq 15 vite me akademinë me Dritër ose Fajën, edhe normalisht që unë mendoj që unë ku jam kryetor. Mënyrën që shpo më përgjegje vullneti, këtu në mënyrë diplomatike, po më duket ku ka që shtojnë, ty më ka dhe zjarë. Dë gjëmë, a unë e kam qef Dardani mos me ardhë me lujtë në Kosovë. Oke. Po. Në më dhënë të kuptohemi. Unë kam qef Dardani me bu një karierë në Evropë, po me bu një karierë të mirë. Jo me bu një karierë shkova lujta në Maqedoni. Po. Pa e në nënvlerësu asë një ligë të. Po me lujtë me naj ligë matë mirë, normalisht që qefi jem, po besoj se cilit kishte me qenë që Dardani mirë thash me lujtë dikon në Evropë. Po nëse nuk lujtë në Evropë, jo më në trevë që për besë ka me lujtë në trevë. Po pozishën njëna. Oke, për fund, shumë shkurt, Valdren,